222 pyetje përgjigje për besimin. Hafidh ibn Ahmed el Hakemi. Pyetja 50. Çfarë kundërshton këtë teuhid? Përgjigje. Të besosh se dikush tjetër, a diçka tjetër vepron bashkë me Allahun për të kujdesur për gjithësinë, të besosh se dikush tjetër, a diçka tjetër vepron bashkë me Allahun për të krijuar apo për të shkatruar, për të ngjallur apo për të vdekur, për të sjellë të mirën apo për të larguar të keqen. Të besosh se Allahu i madhëruar ka ortak në emrat e cilësitë të tij, si për shembull në njohjen e së fshehtës. Allahu i madhëruar thot: Atë që Allahu adhuron njerëzve nga mëshira e tij, nuk ka kush që mund ta pengoj, e atë që ai e ndalon, nuk ka kush mund ta lejoj. Ai është ngadhënjuesi i gjithdituri. Fatir 2:3. Dhe në qovë se Allahu dëshiron të provoj me ndonjë të keqe, atë të keqen nuk mund të largoj kush përveç ti, e në qovë se Allahu dëshiron të t'jap një të mirë, as kush nuk mund të pengoj mirësin e ti. Yunus 107. Dhe thuaj, o Muhammed, tregomni pra atë që ju adhuroni përveç Allahut, në qovë se Allahu më godet mua me një të keqe, a munden ata të më largojnë të keqen? Po në qovë se Allahu dëshiron për mua një të mirë, a munden ata që të pengojnë të mirën e ti? Thuaj o Muhammed, mua më mjafton në Allahu, ati le ti mbështeten njerëzit. Njeriu duhet të shpresojë dhe të mbështetet vetëm tek Allahu i madhëruar. Kushdo që i varë shpresat edhe mbështetet në dikë tjetër e në diçka tjetër përveç Allahut, duhet i drejtohet shpresat e veta dhe mbështetjen e vet vetëm tek Allahu i madhëruar. E Zumer 38. Dhe, a i ka çelësat e së fshehtës, të cilat nuk i di kush përveç Allahut, e 9:59. Thuaj, as kush dhe asgjë, as në qiell dhe as në tokë, nuk e di të fshehtën, përveç Allahut, e Neml 65. Nga dija e ti, ata din vetëm aq sa i dëshiron, El Bekare 255. Profeti, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të, ka thënë, Allahu i madhëruar thot, Madhështia është veli im, krenaria është rroba ime. Kur shkërkon të bëtë ortaku im në to, do të bëjt banoj në zjarin tim. Sahihul Buhariu. Pyetja 51. Çdo thot besimi në emrat dhe cilësit e Allahut? Teuhidi esma wa sifat. Përgjigje, do thot besosh në emrat dhe në cilësit, që Allahu i ka vënë vetes në vetë në Kur'an dhe që i ka përcjellur te ne nëpërmjet profetit paqja qof mbi të. Do thot besosh në këta emra, në këto cilësi, ashtu si që kanë ardhur, pa pyetur si. Allah i madhuruar i ka përmledhur pohimin e emrave dhe të cilësive të ti dhe mohimin e pyetjes për natyren e këtyre emrave e cilësive në shumë ajete. Përmendim disa prej tyre. Ai Allahu e di çfarë ishte para tyre e çfarë ishte pas tyre, por dija e tyre nuk mund ta përfshi atë. Taha 110. Dhe askush dhe asgjë nuk është si ai. Ai është dëgjuesi, shikuesi, e Shura 11. Dhe atë nuk mund të përfshi shikimi, kurse ai përfshin shikimet. Ai është i kujdesshëm dhe di gjithçka me hollësi. El-Enam 103. Tirmidhiu komenton nga Ebu ibn Kaabi se kur mushrikët i dhujtarët i kërkuan profetit që të tregojnë prej ardhin e Allahut, Allahu zbriti ajetet. Thuaj, ai është Allahu. 1. Allahu t'i drejtohet çdo krijesë për çdo nevojë. Ai nuk ka lindur kënd dhe nuk është i lindur. Eli las 2. Gjithçka lind do të vdes, e gjithçka vdes do të lërë trashëgimtar, e Allahu as nuk lind e as nuk lë trashëgimtar. Askush e asgjë nuk është i barabartë me të, Allahun. Eli las 3. Askush dhe asgjë nuk është si Allahu dhe as nuk i ngjason atij. Askush dhe asgjë nuk është si ai. Pyetja 52. Cili është argumenti nga Kurani dhe Suneti për emrat e Allahut? Përgjigje. Allahu i madhëruar thot: Allahu t'i takojnë emrat e bukur. Prandaj lutjuni atij me këto emra e largoni nga ato që i shtrëmbërojnë ata. Emrat. El Araf 180. Thuaj: Lutuni me O Allah ose O i Gjithëmshirshëm. Emrat e tij janë të gjithë të bukur. El Isra 52. Allahu është ai, përveç të cilit nuk ka zot tjetër. Ati të kojnë emrat e bukur. Taha 8.
Profeti paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të ka thënë: Vërtet, Allahu ka 99 emra. Kush i mëson ata ka hyrë në xhenet. Dhe O Allahu im, të lutem ty me gjithë emrat e tu me të cilën ti e ke quajtur veten, të cilët i ke zbritur në librin tënd, të cilët i ja ke mësuar dikujt për krijesave të tua, a ja ke ruajtur në dijen tënde të fshet, bëje Kur'anin pranverë të zemrësime. Pyetja 53. Çfarë ajetesh ka nga Kur'ani për emrat e Allahut? Përgjigje. Ja ajete nga Kur'ani. Vërtet, Allahu është më i larti, më i madhi. En-Nisa 34. Vërtet, Allahu është i kujdesshëm dhe një gjithçka në holësi. El-Azab 34. Vërtet, Allahu është gjithdijësi, i gjithfuqishmi. Fatir 44. Vërtet, Allahu është dëgjuesi, shikuesi. En-Nisa 58. Vërtet, Allahu është i plot fuqishmi, i urti. En-Nisa 56. Vërtet, Allahu është mëkatfalësi, mëshirë ploti. En-Nisa 23. 106. Vërtet, ai është i butë dhe i mëshirë plot me ta, me njerëzit. Et-Teube 11. Allahu nuk ka nevojë për askënde dhe asgjë. Ai është i buti. El-Bekare 263. Ai Allahu e meriton të falemderohet. Ai është mirëbërës i madh. Hud 73. Vërtet Zoti im është ruajtësi i gjithçkaje. Hud 57. Vërtet Allahu është pranë me mëshirën e Tij. Ai u përgjigjet lutjeve të robëve të Tij. Hud 61. Vërtet Allahu është mbi qyrsi juaj. En-Nisa 1. Mjafton mbrojtja e Allahut. En-Nisa 81, 132, 171, El-Azab 3, 48. Allahu është më si mjaftueshëm për të kërkuar llogari. En-Nisa 6, El-Azab 39. Allahu është plot fuqishëm mbi gjithçka. En-Nisa 85. Allahu di e shikon gjithçka. El-Hajj 17. A i ka përfshirë gjithçka në dijen e vetë. Fusilet 54. Allahu është një, nuk ka zot tjetër përveç ati. A i është mbiqyrës i përhershëm dhe i përjetëshëm. El-Bekare 255, Ali Imran 2. A i është i pari, pa fillim dhe i fundit pambarim. I dukshmi dhe i padukshmi. A i është gjithdijësi. El-Hadid 3. Allahu është një, nuk ka zot tjetër përveç ati. Ai e di të fshehtën dhe të dukshmen. Ai është i gjithëmëshirshmi, mëshirë ploti. Allahu është një. Nuk ka zot tjetër përveç ati. Ai është sunduesi, i pastri nga çdo emet që i atribohet. Shpëtimtari i njerëzve nga dënimi i padrejt. Ai që i bën njerëzit të besojnë, mbikëqyrësi, i plot fuqishmi, sunduesi, i gjithkujtë dhe i gjithçkaje. Krenari është ai larg atyre që e vën për shok. El-Hashr 22-24.